Grekë se ka. S'bo gjë Gresa, sa shkej. Sa pret zotin. A e bëjmë një lojë? Hape. A dhe zemër. Kjo me po me hym TikTok, kjo i qip, ja marrë famë gjithë gocave. Shkërdhe rob kjo i bje direkt me lev. Kam nerva mër. Me dash Po pse s'futesh me se bën ai lek 2-300 euro minimum në ditë? kam nerva. A? Do të kesh për çik nerva. Gresa është tamam o shoku shif çunën e Suaz, vetëm se Gresa është më i madh. Mamma ti bailata, mamma, per favore. Thes. Po ma koka me shif sharëm nga i gjeli. Na erdhi Gresa puna filloi t'u hëngër kokë. Mos edhe një. Qofse vjen në Belgjik ta presun biletën. Hajde rri 2-3 ditë dhe ik. Thom drejtën, unë nuk thom se të maj më shumë. Do iki për parë vitit dhe iki ani nga Spanja një herë. Hajde 2-3 ditë tu në Bruksel, Direkt në makinë e geti. Po, rëp të shtëpisë hangë me të pime, rëp të shtëpisë rri. Amerikan, Pa. Sevilla, Barcelona, Madrid. Ja shifsha rëp në pjell në restorante të fuqishme, anë që të mo. Hajde Kina këtu një 2-3 ditë, hypi avionin prapë në Shqipëri. Si dho, më na herë. Po se morëm, shkojmë, e çojmë xhirma. Ja ku e ke shtëpinë, shi që shtëpi e ke. Po të vëdisë. Ja ku e ke shtëpinë. Alicante zemër. Ja, shive, që shtëpi e ke. Ja, kjo është kravati tu, po që shine shpejt e shpejt tu. O, dhoma këne, ja kupton. O zemër nuk më intereson shtëpia se rri dhe me i barake. Po jam baraka me zemra, jo se s'do rrish ti tash i të fush të rëtërohesh. Kjo është, a kupton, kuzhina. Keni keni shtrat me dialogun. Kjo është pasqyra, dalim këtu për shembull të bëj foto këtu në Lagoriq. Si Greca. Kjo është kërvati këtu se më të qina të kërvati më. Bufeja, këtu është banja me lakarin dhe pillin. A di ku është kjo shpeni këtu? Me rëp shtëpi e veni më i shtrenjtë në Bruksel e ke. Luis. Në Luiz. Kush e din e din. Kush se din se din. Na thonë të bloku. A di sa më ke Si të tre, thush tamam te blogu? a di sa më ke tre A? më pira ditë si ishe me atë shoku që gja bota të skemën që erdhi me traf? A di sa më ke tre më rëp që të të pa live? Ja ky. Tjere, kokë bole. Ha, i re me dorë. Gjë që këtu, ti, o njësh. Shife që këtu. O kari. Ja vllai kari. Shif këtu. A e shef? Ta shoh. Shof karin, shof gjë. Are, vari kars, ças shefti. Me rëp shtëpi se ke hap kamerën. A, prit. A shef të shi? Pa. Ku je? Po pse dukesh kaq pak e burr? Shif këtu, arë kar, ku je? Vërdall, pse? Do vish ke limiti, jo, jo, nuk vi. Jam vetëm, thot, jo, e them, unë s'vi. Pse si hap, pse, Story- pse i ke fshi mesazhe të tjera? Pse hap mesazhe të tjera pa hap të që të sot, ja bëj fshive tash, ecër. Po ti hap Ja, po mesazhe. jam këtu. Shif, shif, një, shif, shif tjetrën, ngele të bredh. Po, ha, se mos fton, e? Se mos, se mos fton, e? Jo, jo, i them. Iku kjo, di tjetër. Tjetra, do vish thot na nderosh me prezencën tate, shife çik. Prit. Ja, jo. Prezenca jote, prezencë farikaristi. Thuj kësaj ti o kar. Po xhiro ke lokali, s'kështë do ja këtu. Thuj kësaj o kar. Po, po, tash i xhiro do thonë ju, po. I ka modifiku sa është besim ky Gresa. Rob në pjellë rrensit. Ti hapu mesazhe të gjitha tu. Mos, e, mos hap, veç mos tregoj emrat që më ke përmend. Bëj çfarë dush mesazhe, po mos Hapi përmend tani, emra. hapi tani bës shqip se kjo e kishte ndryshe. Hapi tani Kam zemër. gjitha mesazhet tu. Ja, ta shoh këto i ka kështu, po si po i pati do të shi ngoj dhe ty dhe këtë pastaj, të dyve me radhë ja ngoj. Ve kujdes se mos del emër. Prezenca kamionistit. Jo, jo, ik poshtë, ik poshtë, se këto janë në hy, këto janë të qia rob, Jo, 2001. gjitha, gjitha, Ja, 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 gjitha po, ja, janë nga fillimi. Mirë, vet, okay, veç, veç okay, veç shiko mos ka emra. Mi pas ke fol me këtë as me nusën s'kisha fol ke shumë. Shiva bë, Mos ka emra o kar. Shive, Shive ku i shive. ke prit. Zemra ti ka çu kjo rrot kari. Hape, ça ça është fillimi? Ça thot? Ku je? 30 minutë s'duket mirë. Ha herë, kush ka shkruajt i pari, unë apo ti? Ke Ku shkruajt je ti, ti? po më ka ik kjo. Se më the ti Po, më po, shkruaj ty, në Instagram, ashtu ju o ikin ju bythqirë. kurvave, O bythqirë dhe ju ti të kurvave, ju ti do të kurvave shkruaj ashtu në ju Instagram ikin. the. Po ecër, prit se s'po hapet, shive. Bëj Hajër, në ç'është? xhiro. Ku je thot? Bëj, hajde thot dil bëj në xhiro thot Gresa. Kjo Kisha shku kur është Gresa. Shive çik. Ore, s'ka lidhje kur është muhabeti, është më ke shkruajt, a më ke thonë me art. Mirë, okay, nga këtu tash i shifi çik mbrapa, veç e shikoj, kaloj. S'duket mirë. Veç se mos na nxjerr emër. Si emër më ka, se s'ka emër. Ka përmenja dy herë dy emra kjo donte me ushqime dy tre veta dhe i kam thënë Si si po, qa pa, qa bërë. Për kokë familjes po mor, por vdekshin ro po. Nuk i pas ke shkrujt të zemra, as nusës si kisha shkrujt ke shumë. Pra ne ju kanë frikë femrat ju për shokën, nxirrni bisedat ju o plako. Tive kur ishim lokali i tu pa, i thasha kem shef ashtu, kam hëngër bukën, kisha hëngër Po, bukën, po. kisha qirin. E ngjon. Ape, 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 ape nga afër. O kar, më thot mu kjo. E ka Timi kishe hëngër. Tash unë, Ti çka s'di kemi të shef ashtu, ti- kam hëngër bukën, kisha hëngër Ti s'di të bukën, lexosh, kisha o kar. kaq shumë, thot. Po mirë mos ditë lexosh, ju se di ti vari kars. Qia Na ro. mirë flokët bjonde më thot mu pritesh. Di s'di jo më pate me mu ka qef mu shike Të me ngelin dorë flok tuja domethënë, ky, ky do O me kar, shiku. kjo më pagun mund ta qi o rrot karin, vdek Po, e, familja ka- më e plek. Si, si tham ka thonë, hajde, e hajde ka thonë, dil, i ka thonë Gresës se ti ke, ke prezencën, Ha, prezencë mos, mos kamionisti. shiku më, pas ke sy shia rob plasëm, thot. Si se i ka shkujt Gresa, ua, sa vari kars. Pse se i kam shkruajt gocave? Po jo, më për po si pse po si pilli vështirë. si, po ti si theti çaj kam bën, sa ja, si kam bën që. Po jo mos i ka bo gjo, kjo dëshë mu qime mu mërë shpije. Jo, Po i ko rrot kari, i ko Jo, kar, po ti do kur s'ke ve. qi këtë, o kar, Po- ti kur s'ke qi këtë që e ka qi gjysma Shqipërisë, jo më tallkarin ti. O vllai, ka desh mu qi, po s'desha unë o plek se kisha punë të Po mia. i ka kar, Pastaj e Se se qin dot o kar. Nuk e qin dot o rrot kari, kur e ka qi gjysma Shqipërisë, mos me e qi dot ti e vari kars. O vari kars, oj ti jam, ki thona qina. Po i ka era rrot, ashtu do thotë shia se ke 5 Ashtu do thotë shia se ke 5000 veta, shko 200 shi kur thotë, Jo, shtem me ty o rrot kari. Ka desh mu qi vdek familja, o ka s'po ze familjen. O kar, po nuk e ke qi dot mor vari kars. Tërbow, tërbow, Gresa tërbow. O zemra, ki desh mu qi me mua të natë drejtë. Mirë, ja shife kur shkosh 200 veta ti kur dali dhe kjo si S'ka Erika, gjo, nuk- kur jo, dali jo, dhe nuk kjo si Erika thotë ke fut me zor live Plako, ti mos shia, vi ro. nati si Hec mër pash zotin se s'jam unë këtu për famë, zemër, dal për famë këtu, po hec, jam unë si puna jote që Beto, ndjek Ej, për gjej famë. sekond, os- ej, Po gjej vdek sekond. familja s'dal për famë TikTokun. O Pse për çfarë del? O 37, se ti bim ta mbyllim Për këtë çfarë? kapitull. A ke pas qef mu qi me mu drejtën? Mos gënjet vrap zoti. Ti Lezer tu na bë këtë në muhabet me kët. Ky që na bë Po kështu pra ky. po, me mua, a ke Jo, desh jo. qef- a ke, a ke pas qef mu qi? Jo. Si jo, më shparë the po. Po zemër, Ngele- ne dolëm Ngele si për shqip, bëzhir. Ha ha ha, Jo, jo, talli e gjej kari. sekond. Një sekond, bëzhir tjetër, o bëzhir, Talli e kari. bëzhir. O E, Greta, ngjo, i- po ngjo. I ka Kam dalë i ka me kët, kam i ka dalë me taku si shok. S'kam i kam ndjer shok, kam dalë taku si shokët, s'kam dalë për kët. Kështu që E mos mirë, okej, okej, në rregull tash i fitove ti se e lesi byllqirë se po bënte si Jo, pidhar. më vlla, unë sot ti, o plako, unë shumë tha me rëp shtëpie. Ka qef mu qi me mua, plako, vaj kaj po su bom. A kishe qef më jetë natë me? Po zemër. Po pra. Ti pse vjeni natë dy gresa tani? Për kë? Te ka pas qef mu qi me mua, e ti se O ke kar, qi. mu po të bindaj nat, ç'a të kam thënë o kar, thash ik takoje shia, të thash kështu. Unë po i teje njofta. O zemër, unë mashkullin që du, e du të jetë 2 metra, 2 metra mashkull dhe të të mashtu jo jo si ti, ti s'le barku, e ke barku si thes me mua. O kar, a të thash, ngjo këtu, vdek familja po s'trego. Vdek O kar, vdek familja po s'tregove të vërtetën, se janë ato tre këtu. A morën telefon, a të thash, ik merri këto se këto i shi direkt, i thu hajde të vjen? Jo, te thashë, pa mirë, ti the. O kar, qijen, ç'a thot. thash unë, o O rrot kar, zemër, ç'a bëre o ti? zemër, ti kur Jo, s'ke po, po gjë si me ka mua, mund t'i thosh tjetrit këtë e shin për 2 minuta, për 3 minuta, po ti ishte ashtu, thuj gjithë që këtë e shin e të vetëm shina njoni, po pati bole. O zemër, po deshta unë nuk më qi asnjë. Përse, Po normal që nuk e, po s'deshe jam dakord, po ti nuk e se i thu në njërit jo. Prezencë kamionisti. Hec mër, hec mër Greca, hec, hec mër Greca. Ai thu, ai thu në njërit jo. Me ato që se ndjej normal që i them jo. Tallkarin ti tash i qifsha rob 300 veta e di unë që si ke thënë joti. Po beti, po i nxjell 300 veta që, që i diti. Pa Për ecë. kokë familjes, për kokë familjes ti jo 300 250. Sheikun, sheikun, do me fol për sheikun ti. Atë ka qi sheiku? Po, Po i shoku sheikut? kush është shoku sheikut? Një tjetër pak si zëshkan? I për ne jemi Jo, pas një, ve, vetë sheikun njoh. Asnjë tjetër. Okej, si njeh, po atë kanë qitë të tre me i natë. Asnjë, asnjë. Po ta Qia rops, u është ça më bëjnë mu këto o plake, dal unë i keqi, vdek familja me i thënë, me, e ka qi taksi gji, e ka qi sheiku, e ka qi shok tjetër dhe i shok tjetër, të katër e kanë qi për i natë. Mu, Vdek familja. mu. Jo po, jo po mu, mu s'ka qi sheiku, ty më. Po ty ka qi për të qirë. Sa më car, po më leni rahat se ju kam xhan ju Ai du. ishe ti, ai ishe ti atë ditë që isha Ju- me sheikun dhe i Ori, them sheiku ta të vi dhe unë dhe i thash mos e merr. Ai ishe ti, ai ishe te poshtë makina dhe thash sheiku do me ardh Greca thash mos e merr se dua te po ecë re bythshir. Hec. Ti sa i nat ka kuro vetëm shpif kot kot vdek familje Kush vetëm shpif, më më rob Bill Rencit, rob Bill Rencit, rob Bill Rencit. kurva me moral si unë matematik thotë. Kjo të vika, kjo të vika haku do Gres. Rob Bill E, Rencit. kjo më vjen karit mu. O vllai. Me rob Atë shtije të pra. karit tatë vogël, atë të karit tatë si luc, kalamosh, edhe kush rini im 8 vjeç e kam vetë mollë se ty, po hec, vrit veten. Po Bjer me mirë, dorë. tash i O madhi Gresa, vogël. o Gresa, në gjej sekond. Ah, si s'erdhi vaj ka. Si jeni mbledh, si jeni mbledh tu kurva, tek të shkretin e ka shpartallu Gjej burg. sekond. E Ta ka lejmë shpa... dy E, për rob një kurva, as ta lejmë dy O, nga kurva. o, ne. Hec, o, vrit Gjej veten. o, sekond, ta, Samuel. ta çaj byllën, ta, ta shky. Samuel, Gjej të shkretin e ka shpartallu burg e kanë qa bythën veç rri Gjej pjesë do sekond, 5 do vari minuta karis. që Me rob shtije. Dhe kamerën na- Turp të vijë, unë nga ty i kam njoft, me mu ka desh me shku kjo. Ti e pas ke Por lut, vari ta- kash, ta po pa- ngelet tu pjerë ta kanë shjep Ta të paska- nga çave Ta kari. pas ka fut në port këtë zemra. Po ngelet tu vini nga pjerë, aty. çat kanë bërë atje i qifsha rob, tall kari Po keni lene ne për ti vari karis, mos e merr me pjerë dhe mia, po. Ty s'ta pas ka Unë fut tu në të pa port. kjo. ty di doja me pjerë vet dhjeva, vari kari, se s'm ka qenë njëri kurse ti i shkërdhen rob E sikur e marr ke me vari buton. karis, o vari karis. O prezenca kamionisti. Ka prezencë, Gjet bej prezenca laja. kamionisti. Oh, e mor Greci ka ardhur dita tu përball me bythqirat e me kurvat Prezencë, s'ja del prezencë dot. kamionisti. Ku ke përfundu mor Greca? Gresa vari karsi. I gara ta ka Po, fut në Gret, port ku- tjetra. Po E, Grec, ku sa ke mirë ja ke përfundu mor tu tu O, marrë zemra, me bythqira me Ke kurva bo, mor Grec. ke bo mirë se s'ja ke lënë ti, se me qi, ky si me qi miza malore. Ja, rob të pra. Me qi, ky që jep të flish pjellin. Shi or Grec, shi or, or Grec, kush të bën moral, i bythqir edhe i kurv. Shi E, or Grec. marr ku ke vari përfundu? karis. Të qiri, E, po po atë shift mbyll. Atë mbyllën me lesh. Ar Grecë, shi si pin ujë E, të dy okej, nga se si e sikleti, ke njëri bythën, pi me, me shi lesh si apo pin pa ujë nga lesh? sikleti, njëri pi ujë, tjetri pi bravo nga sikleti. E, Po më mor, me lesh na ka kari po si- sot i rris pin për Ke qefin. qenë, ke qenë gjitha i çun mor kar, ke qenë gjitha i Ti çun ata si lek si përfundove kështu. fitove sonte i gjujte këtu ke unë. Po. Ke punu Si për mu përfundove? sonte, oj kurv. Ha, vari kar, sot po mi more 100 e ca euro vari kar. Qa 100, 100 ti këtu 1000, 1400 i gjujta në Fiber, vari kar, 1500 euro më kanë ik. Ta faj. Allik. Ai aplikacioni tjetër, si TikToku. Po kota ishin njerëz live atje, ja gjujta atyre ja 2 3 shqiponja. 2 Qa hyn atje më rrot kari, kush hyn atje? O kar, un kam bëj 100.000 euro për i muaj e gjysë atje tall karin ti shifsha ti. 100.000 euro ti vari karis pa buks. O bythqir! Po i bën 100.000 euro atje Kar. kar. Shife këtu, e si që e ke vari karsti? Shife këtu. E, si ja boni ka prezencë, hajde ti se ke prezencë. Është punirë se është ti. E, Merre, ti po. ka bi çik. Po vari janë këto? karis. Mirë, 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 boll, je, boll. O kar, boll, boll, boll ja numërove shokut, po jepja prapë tash se i çave karin. Ti si mëson të numëru numëru me lekë të tjerë. Na e ka po zoti rris e shqiptar. Të mëson të numëru lekë me lekë të tjerë. Nuk marokën, nuk marokën. Nuk marokën, nuk marokën. Po lekë Mirë, Gjoni sekond. Aty me rob shtëpi, vdek familja, njëri nga ju të dy, nëse di alfabetin ju kam borxh ç'a doni ju. Unë s'e di me rob shtëpie. As kjo. E di. Thuje. O, sot e. O Gresa, Thuaj, ama kishe ama kishe Llogariti, marr, o ama kishe Gres, a marr ke gojë. llogarit, O Gresa, ama O, kishe marr Gres. gojë prej 200-shë? o Gres, llogarite ku ke përfunduar Grese. rrot kari me analfabet, me bythqira, me kurva, vari, Greta, pa kari. alfabet o Greta të vejt. Thuje. Thuje, thuje alfabetin. Tere, qa jam unë të them alfabetin se do ti? Kush e tjera? Ja. O Gresa, ama Sa kishe marr gojë prej 200-shë? Mirë tash, unë do iki tash Mirë, se jo këtu e kar. Do ikni, nuk keni çfarë bëni, filloni të zhvishni të dy fusni gishtat që të keni audiencë se ika, unë bolli u dhash fam. Ha ha, Ke tani. ti mër, qa fame ke ti mër? Qa fame Unë ke ti kam famë që ti me farin të fusni gishtat në byth të dy s'keni E, audiencë. mërë, Do të rasa ma jo Ju gjeta me 2000, ju çove me 6000. Iki prap, ju çoj prap 2000 tall karin, hy prap, ju çoj prap 7000 tall karin. Tërbou, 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 Greta, tërbou. Tërbau fut gishtat në byth. Ktheje bythën, ktheje zemra ime bythën. Po ti gishtat në byth si i fut bukur. Ktheje bythën. E, po ti 1000 vetë si bo bashkë me rrotkari, me zipa. Futu tani një bëfsh 2000 veta, pa unë s'hyj më në live. Beto, A, ta vë me pas. Të rritu i Po, të sharë, për kop shkërë gjithë, ashtu familje, thuj, për po. kop familje beto që sy me live edhe unë do të çoj 1000 euro nëse unë i bëj 2000 veta. Okej, okay, 2000, 2000 bohen. 3000. Ah, Tallje, kari. Ah, O kar, mirë, a ke me bast iki unë që këtu nga live-i rri 10 minuta, në orën 2 hy unë ke 3000 veta, maksimumi. Po, me bast. Okej. Po jo t'ja Bo, çosh pe- live-in, të vin vet. Kujt më? Ty. Mos i çosh live-in asnjëri, të të vin vet. Ose e bëjmë kështu ne. Qofse ti e çon live-in 5000 vet, unë të të jep 1000 euro. Ngjo këtu, ngjo. Ky është, jo, jo, do e bëjmë kështu, me rob shtëpie. Ngjo pak. Tashi, ora është 2 pa 2 pa çerek. Deri në orën 2 ma Orë merrni, si është? ma merr, ma merrni ngoj të dy. Orë si është? Po po na hong shkari të dyve. Po si bënë burre dy, as 2000 vet si bënë burre, e varikarist. Po rritu për ti po 2000. Se 2000 vazhdo të dërbu sha vetën e vet me rob. jo ka fut, na ka fut llapën mes boleve. E, po si ke thon, si ke thon Grezës ke prezencë ti, ky prezencë kamionisti. Jo, më i thash kot sa për prezencë, atje tha ty kot me tallkar me me na buni xhiro ke lokalit, që du unë atë fytyrë pallozhin. E, po kështu ka, ke taku ne nga afër Grezën? Jo. Ka, kush e di sa i shumtu do jetë. Po sa herë më ka thënë më hajde, dhe ishte një ditë ishte në Lushnjë, morëm telefon me gjithë shokun e vet. Tha mu hajde nis taksi dhe hajde rrim ne nga Lushnja, tha e çoj unë nesër prap. I thash jo. E, po po si pjell nona i ku, a me shok me gjona që po flas me pjella. A? A kanë shit pastan si vjetë. A ka shit bustan si vje? Kam qenë me sheikur atëherë para i vit e gjys, e më i tha sheikut ky, aman i tha të vjen unë me ju. Jo, i tha sheiku se s'do kjo, tha. Pa hec pash zotin me gjithë Grecën. E, po, po me sheikun që ke shimi fjala, Me kamer. me sheikun. Jo, thjesht kam net. Thjesht kam ne. Kena qa, kena qa hallë, thuj. A se sheiku a çuni mirë? Me rëp shpinë sheiku çuni mirë. Që? A ta fusim dhe herë varikarsin. Hara futu varikarist. O Carson, fiksoni fare, vdek familja, më vdek familja për kokë, po tha dhe herë janë, ngjo këtu, jam çuni, shif këtu tash. Se që ka intrigante madhe kjo, vdek familja, le tregom çuni me keq, do jem më ropshimi në Shqipëri nëse s'ja nxjerr video këtu e shishe iku bashkë me të shokun tjetër, po tha dhe herë që nuk jam qi, i ka ju rujt zoti. Do ngjoj, po e tha dhe herë, Hajde u shif mbyll. kaq po e them. E si si bo që alloj deklaratët fort, na e morim gojë me këtë deklaratë. Është tip varikaristi kjo, këto mos e marr kështu për, për Ai s'ka bole më mor me me meshkull, do më mor me femra, po aq kapacitet ka ai. Ta kap një gresë ju ta shini të dyja të bashkë me me kar artificial. Ka me qira të atë për për 3 sekonda e hull dogun. E prish direkt Me edhe. video po dush, ta bëjnë me video po dush. 3 sekonda grit ta bim tok, akoma pa e fut. Prishet mbrek. Nga me rëp shpije që jam unë që po dhe shoku. E sheve femrat digjenerojnë në plak, s'do të mu morë me to shumë. Po e fillun femrat s'man mo. Po e shoku ime, ka i atë not, ishe një gjë apo kot? Ha? E shoku ime atë not, ishte gjë apo kot? A mo na ishte apo s'ishte? Bof mirë, se kështu ka llafë shumë, apo s'bote. Ha? Ha me po po jo? Ja. Ej, kaj, na zhgënjej. Llafë kishe shumë. Që ja rob të shoku, sot me thonë deklarata shumë se femnat të fëlliqin e shoku, po si qirës, e thot ik më si si ishte gjo. Pa ne, ma e, da, kur thu qirës, qirës, qije. Janë goca të drejta, po mos i merrni për kështu varikon, po të bëjnë shak. Çka ka kjo se qesh, ha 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 ha. Çka ka kjo? Po ja drejton gjithë të bëjmë meme, të bëjmë meme. Plas A të trap, bëjnë nuk meme. bëjmë meme. Ah. Ose rruj pilli maj ashtu sikur e ke. Qofse ke pa rrugë, qofse ke të rrugë, Mirë, nuk maj. ma tjerë pa rrujt. Po ku i një vju që që janë to mërë burre, janë eskorta, s'janë eskorta. Qia motrën pill direkt ta vjen një njollën e zezë. To ka një gjë të mirë me qenë në Shqipëri për shembull, bjen nata ne, tak, ta hapin derën. Pas ka dalë bytha jashtë më. Dil ti tjetra, më ku ike? Kështu që i plas gjoksi është. Ta ka bo zoti risk. Ok, më të kuptimi. Të po që gja. Më ne kam jam Të qeshte. Ja ka shqiro. U do gjë. Mos qesh. Që ka ajo? Që ka kjo më? Asgjë gjë zemër. U eksitu fare, të qesh. Që lloj qesh me merë për shpije. E, Gjë s'ma durë se. Avash me avash u shkyve të qesh. Po, disha. Po. Wow, wow, disha. Wow, të mbarku. Nga qesh. Amo, që ka? Asgjë jo më? Ore, që ka jo, u eksitu fare, të qesh. Nga? Zemër. Kujdes zemër dhe. Mos më nxirr. Sa e kishe nëna. Ja ka qu, ata ka qu Gresa videon tate? Ku ma ka çu? Të më thot mu këtu, ja kam qu videon e saj, thot. Dhe ema për vaj kanë si gjynafer. Po ma ka çuar. Pa i se rrens. Jo, thot, ja kam qu asaj tjetrës. Jo, jo, s'ka çu kjo. Hec më. Zemra më shkon, ka shkujt një vetëm në WhatsApp. A pa ne pa qeshë si budallaj që di, më thash që u bo. Po zemra po thot gjysma dur se dini nga live. Ah. Ma as i pyet, as e thojnë ato. Një kam në fire. Të ngjomi. Për zotë, një se në gjami, respekt.